Po, e kam ne ankesë dhe shqetësim janë 60 familje në rrugën Muhammed Çami, Okay. që edhe vitin e kaluar, po edhe si vjet, kanë jetu me mujtë tanë, dhe më thonë qatë banes jetë e dhonë me mujtë tanë, kanë shpërthy ujrat e zeza, dhe thotë krejt garajat e makinave, kanë qenë të mbuluara me ujrat e zeza, dhe kemi thirrë në komunë prej Shpend Ahmetit e Ren, dikun një 2 muaj kemi jetu ashtu, pastaj ka ardhë komuna e ka bo një pastrem, e prap kanë pëlqit ujrat e zeza, që afërsisht që 2 muaj, krejt të familje jetojnë në ujrat zeza, edhe kanë qenë deri te krimet serioze në polici, për të bënë një padi, thash unë du të padis ose ndërtusin, ose autoritetet e komunës, edhe krimet ekonomike, thanë jo, valla, nas pranojmë, do me thonë, padi të tila. Imagina se ku jetojmë, nuk e dim se ku me u anku edhe në qfar kushtesh jetoj njerëzit. E qenë ka serioz ankesa, unë mendova që je duke më provoku prej fillimit. Jo, po të Gjithmonë është nisëm me... zgjidhja tek unë, në ne është zgjidhja, ma del dikush për banorëve të nga pretë hënën aty, ta Une sjedhim një kamerë. me të provoku ty fort, po mas orës 10 në mbrëmje, më jo në mëngjes. Jo në mëngjes, nuk ka provokime, vetëm se po Gjash, del ju pret. do të vim ne me kamerë të hënën, duhet të organizohet dikush nga banorët dalin të na tregojnë detaje nga mënyra se Po, si ka shpërthyer ujrat e zeza gjatë gjashme. unë shoqëroj ekipen Mirë, edhe do të avem një ajo, lidhje direkte të hënën. po, Por, edhe ajo që ka tashme që morën je drejt vëmë, për drejt, po, të ta pranosh të qytetarët e Republikës Kosovës që je shumë i lumtur që mëngjeset i nisë duke më pa mund televizion, apo? absolut po, kështu tash më ka mush mendja prej që ke fillu një farë dijet e ma ke kalu në bukuri. Falenderoj shumë, Gjash. Ishte mi Ta, ka mëzika. ti po të lohesh në organizëm unë në trunk pak, kështu se koronavirusin kalon me Më rëndësia pasojë që po të hollohemi diku. në trunk. Ajde, Ku falenderoj për falenderit shumë për këtë lidhje. Do të jemi të hënë mbash drejt për drejt me ekipin.